رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. الله جل شانه ما سباري كثن بيغمبر تيكي مفال تيكي مفال ما سباري شكاي كثن بسم الله الرحمن الرحيم. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. لذاتي بيغمبر بري قرآني تسفت شبالي ذفالة نمازي ما سباري تي ما سباري بابا تاني إولادي سبابا نسس فالت إولادي سكا كم مبا كان مبا نشبي إولادي بتو فال prej ku me marë ërnekun, mostrën, modelin. Pasta ju ka thonë besimtarve, ajet kuranore tjetër. Kulli i badi e ledhina amenu ju kimu sala. Thua ju robë vetëmi, le ta falin namazin, selam për neva kja. Kulli i badi, thua ju robë vetëmi, Allahu për na qonë të mi, të Allahut në jemi, të mi. E po foli para juve si me pas qenë shumë ko. Vallahi, a guxeshti gruas mi thonë fale namazin gruë, kalzoni drejt. Ha? O vlazen musliman, o gjemati nderuam. Vallahi, në Allah po ju betohëm, ha? Në Allah po betohëm, vallahi po bajbe. Nuk mjafton prej gjematit që pëngoni, pënangoni. Allahi Gjellë Gjellali u ju shpërbleft. Allahi lumë t'ju që pëngoni. Vetëm ngume, ngume bol, mo mës në ngoni neve, po filoni dhe proni. Dhe bol, në ngu që tu jo kene, që të mi ka përqë. Bol kini ngua, vallahi, që shit hoxë kini ngua. Do mire, do keqe, jo kanë përzi, bono aki kretë meselet, kala bolek jo kena bo. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, As-salatu imadu d-din, fa men e kamahu e kamet din, wa men terekahu tereket din. Namazi ashtë, shtylla e dinit. Kush e marr namazin e ka marr dinin. Kush e lën namazin e ka lën dinin. Kjo një. E dyta pak du më ju tregu kështu. Ne hoxhallarët jemi shumë në kategori të çuditshme. Neve na thënë do ko kanë si selefie, do si hanefie, do si, ha? Kini një ju që si farë muhabetesh, po s'po du me ju qelun si muhabetesh. Kush e ka ma tamam, bre, hoxha Fenin, po më pyetin që këto letët që kesha në knina, hoxha kush e ka ma tamam, tret, mena ka lëzu drejt, po jo të ndersë të taravis, mas taravis kër rishim, pak ma bizbize. Ma shlir, ma pak. Unë si ma pak, si ma kalabalek, si ma pak, unë drejt du me ka lëzu. Wallahi që ata që ju dokon hoxhalar ma ekstremista, që ata ma mire ka. Që ata ma mire ka. Së po thonë për vetë, më s'ke që këta unë. Qysh ma mirë bërë gjatë kanë qëta? Kërë është pyetja të namazi. Ngone këne të ashabët e pejgamberit, të Ebu Bekri, të Umeri, të Osmani, të Alia, të Ebu Dherri, të Ebu Musabi, të Bilal Habeshia, të Suhejbë Rumi, të ashabët, të 150.000 sahabët kohës pejgamberit, ajë që e kalon namazin, ajë ka qenë kafir. A onë që shto fejri? Si më sta, thuju kërshi me jesa. Ska mu bezerit mu tërpnu. Në fa'na bima allem tëna vazid lëna min ledun ka ilmen ja rabbel alemin. Allahumma la tada lëna dhenben illa gafarta wala ajben illa seterta wala dejnen illa qadajta wala maridan illa shafejta wala hajëtan min havajgjit dunja wala akhirat illa qadajta ha ja rabbel alemin. Të ndëruar musliman, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.
se cilën herë ka po shkojmë po në rritet vullneti ma te për këto ditëve të fundit me qka po shohim në për gjamiet këtu në Zvicër rini, masha Allah të afruar në rrug të Allahut Gjellëshanu. Allahu Gjellëshanu huja u shtoft bereqetin e ne i udhëzoft rinin këtu edhe në vend lindja atje ku jemi. Qka të folim për dinin islam është e udhës. Dhe të qka të them për dinin islam është mirë. Të folish për namazë, për Ramazane, për prindë, për edukimin e vladve, respektin dhe i prindëve, kretë sendet mire jenë. Mirë për dhe të folim sonte do të adajem një ko që të folim enkas për namazin. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka quajtur namazin as-salatu imaduddin. Namazi është shtylla e dinit. Prandaj do të folim për shtyllën. E për degët, besoj që nëse bëhet shtylla e fortë, degët do t'i mbaj. A shtylla nëse është e fortë, e dobët, e degët e forta, edhe shtyllën do t'a thejnë. Prandaj dhe të folim për namazin. Namazi, gajlja ma e madhe e ummetit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. I thoni gajle ju, populli këtu, gajle, me pas gajle, me bërë një gajle, kam një gajle. Një dert, një hall. Këtë gajle e ka pasur pejgamberi ju i Muhammedi aleyhi sallatu wasallam. Edhe pejgamberi ka vdek ndashit me dit me gajlen e namazit. Ka qenë dit e hën kur pejgamberi edhe një herë ka dal prej shtratit të vdekjes ku ka më vdek, ka dal edhe një herë të i shikoj e ka hjek perden se s'ka pas mure shtëpia. Dhoma pejgamberit nuk ka pas mure me xhamin ku ka banuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Andaj në këtë formë ka hjek perden edhe një herë e i ka qyr sahabët në rreshta. Po ka pas kokë dhimbje të tepruar edhe temperaturë të lartë. Ebu Bekri ka qenë imam. Kur ka pas e pejgamberin me bisht synit ka pas që pejgamberi heq perden të she, ka mendua Ebu Bekri që po ka qef pejgamberi me ardh me vazhdu imam lëkin si qdo her, imam i umetit, atëher pejgamberi i alehi salatu e salam ja ka bo me isharet Ebu Bekri të vazhdo, vazhdo. Ka qenë shqimi i fundit Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam të ashabët e këti umetit, të të partë të këtanë në këti umetit, ka qenë shqimi lam të mires të ishe edhe njëherë të rëdhitur në namaz. Edhe ka qenë kjo gajlja, edhe me këtë gajlje ka vdek aleyhi salatu wasallam. Abdurrahman ibn Abi Bekr, një prej shokve të tjerë, ka ardhë në shtratin e vdekjes pejgamberit, kanë barë, kanë ardhë dhe kanë bo vizit, ta pyetin e salatu e selamu alejkja Resulallah, si ke halët? Edhe këtu një gajle është paraqitur prej këti personi, prej këti sahabiut, radiallahu anhu. Ka pas ndorë këj sahabe, ka pas ndorë këto misfakat, shkopat e dhamve, brush. Deni rënje e hurmës është. E shkop, e me ato e kanë la dhomët. Ajo edhe atëherë sot, të njëjtin funksion e lud. Edhe sot bën klahën me to bile, është ma e preferuar misfaki se brusha. Edhe ajo shëndrohet si brush. Po kaladontin e ka, Allah ja ka falë mrenda. Vetëm i lajshë të dhomët me ta, edhe e lajsh edhe shtish në gjep. Kur ka ardhë kjo sahabi, Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam ja ka pa në dorë, ka pa në dorë, nuk e ka shikun sy, për e ka shikun në dorë, te misfakit e brusha. I ka thonë, ja Resulullah, ta vendi ta japi brushen për dhamët,
Ja ka bo me kryo se kanë qenë fundi, finalja e jetës Resulullajt. Mbaroj, edhe shpirt, ja ka bo edhe njëherë me kryo për brushën. Po, edhe aty mbaroj e manetit. Nese na namazin nuk e falim. Nese na brushën se përdorim me i la dhamët. Nuk kanë rregull. Ka thonë pejgamberi për brushën që është para 1400 viteve, Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salah. Mos më pasqen vështir zamet, mos më paskon zamet. Përdorja e misvakit për ummetin tem kisha me urdhënue për çdo vakt me shart. Kë fal sabahin, sefte brushën. Kë fal, po do me fal drekën, mas pari brushën. Po fali qinin, mas pari, po çdo namaz. Ka që rëndësi i ka dhënë brushës. A brusha në Europë është e njohur tash 230 vjet apo 240 vjet, brusha dhe kolodonti për pastrimin e dhëmbëve. Shiko ku kanë qenë muslimanët e parë, ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kur të japi zor diku jo vllazni, lënje duhanin mos e pini. Mos kujtoni që kam zor tjetër, kam zor që ta praktikoni atë që e ka praktikua i dashuri Allahut, Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam, i cili ka thënë tri gjera i kam pas në qef në dynja. Mas pari, parfumin, erën e mirë. E si të pish duhan, erë e mirë zë dhvjan ato ta dish. Ty dukot shumë e lezeqme për dhvjan era, po pyta atë qetrin që për dhvjan era jote. Numër një. E dyta, grat, gruën e ka dasht shumë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amanda edhe ka martuar ato gra, të cilat i din ju. Në krye dy këty gjërave, është namazi. Wa ju'ilat li qurratu aini, edhe më është bë bebs e syrit, marak i më i madh, era e mirë, gruaja dhe mbi to namazi. Prandaj, përdor në erën e mirë parfumin, i e duhanin. Se po e shoh dikën, po jeton duhan. Po jeton, çka do të thotë po jeton? Thon servisht uživa. Çista shif. Pse? Me thënë drejtën, është pizatën në duhan. E sante Ibrahimi prej Zajazit Kërçovës atje, e la duhanin. E cigaret ja gjujtëm, i hjekëm, e shkrep se mjo se kam me marrë në Kosovë, kismet. Inshallah dhe do një tjetër kështu banë si kur Ibrahimi. Inshallah Allah në qabë e qonë Ibrahimin me gjithë shokun e vetë dhe juve të gjithë dhe Allah në qabë i qoftë. Qa duhet thamë? Te namazje kemi fjallën të shtylla kryesore. Namazje u bon farz, manin mend që ta dini, me gjithë se hoxën e kini ju këtu, por tash unë përbam duplikat, hoxha duplikat. Namazje u bon farz, para shpërnguljes pejgamberit prej Mekës në Medine. Do më thonë, kanë kalue daveti islam në Mekë, diku 10 vjetë, 11 vjetë, apo 12 vjetë, e natën e mirajgjit u bonë namazi farz. Natën e mirajgjit, kur ka shku pejgamberin mbi shtatin qijel. E për shkumjen e pejgamberit mbi shtatin qijel, shumë pak kanë folë, hoxalaret edhe pak po folim, edhe unë pak po folim, e thënë drejten, se përsho që muslimant nuk po e din këtë ndodhi madhështore historike islame. Ma e madhja ndodhi. Në njëherë me hypë në aeroplan, po trenohemi prej gëzimit. Kur kam hypë në mas parin para do viteve në aeroplan, jem trenu për gëzimit. Me hangër bukë mbi vranë atë finaft. Ata tjerit, o, kom të kapi piv, raki atin, me stokës dhe qjellit. Polip raki, me stokës dhe qjellit. Subhanallah. Insani sa i dobet është. Nata mirajgjit, u bon farz atë natë, agjerimi. Namazi, obligimi namazit. Këtu me folë për namazin është një rast shumë specifik. Pse namazi këtë natë u bon farz? Pse su bon farz namazi ardë Gjibrili, e boni farz zeqatin. Ardë Gjibrili, e boni farz
agjerimin në Medine, zeqatin në Medine, haxhillëkin në Medine, kretë u bon farz në Medine këto gjera, mbulesa e femnës u bon farz në Medine, namazi u bon farz në Mekë, edhe u bon farz në qetër metod, jo si këto tjerat. Këto shtylla tjera tjetër ndryshe u bon. Gjibrili i pru urdhnat prej Allahut Xhelle Xhelalu, urdhnin e shahadetit, urdhnin e zeqatit, urdhnin e agjerimit, urdhnin e haxhillëkit, kreta u bon në fytyrë tokës. Për namaz, ndryshoj hesapi. Qysh? Po të marrim një shembull tash unë juve. Sa që do të shikoni çfarë dallimi, inshallah do të mundohem me e bën të qartë, me kuptuar çfarë dallimi ka çe kjo. Allahu xhalleshanuhu, shikoni sa interesant është. Allahu xhalleshanuhu secilit obligim që ja ka bërë këtij umetit i ka thonë Gjibrilit, shkote Muhamedi alayhi salatu wassalam, edhe lajmëro që u bën farz për umetin që kjo, u bën farz kjo, u bën farz kjo. Namazin, për namazin jo, Gjibrilit i ka thonë, shko, e kam krijuar një kafshë të cilën e quaj Burak. Me ato ka bën Miraj pejgamberi, Burak, që ka qenë një kafshë në historinë islame shënon ashtu, ma e madhe se gomari, ma e vogël se mushka që në mes një farë kafshe, të cilën se ka hyp as kusht as një pejgamber. Edhe mas pejgamberit as kusht se ka hyp. Allahu e ka zhduk atë kafshe, vetëm e vetëm pejgamberit, një automjet. Një automjet satelitor. Subhanallah. I ka hyp pejgamberi kësaj kafshe, e ka shkue mbi 7 qiell. Këta e beson vetëm Allahi që ja ka falat i imanin. Mi thonë një njerit që s'ka imanin Allah, thotë hoxhallarët për e rejnë muslimat. Prandaj të folim për Miraxhin është teme gjatë e merko. S'po duhet me folë për këte. Por duhet ju tham juve. Në këtë natë pse Miraxhi u bo namazi farz? Pse si kur këto qerat jo? Për vlerën që ka. Vlera, kimeti i namazit është qeter kimet. Prandej, jo Gjibril, ti më shkomi a quë farzin e namazit, po qoja që të kafsh e ma bjerë dashmin tem të une, e leti she kryesat e mija në bishtatin qil, nëse cilin qil ka taku pejgamber dhe me lache. Edhe, Allah ja ka paraqit gjenetin me pa dhe gjehnemin me pa. Atë natë, edhe mrenda natë kreçën kry këto procese, nga se Allahu i ka krye, jo pejgamberi alayhi salatu wassalam, fuqia tjetër kuj, me trup dhe me shpirt ka shkue, e atëherë, mas i ka nderua Allahu Xhelle Xhelaluhu pejgamberin e vetë, me këtë turizm, ta quj që ashtu turizm, në mbi 7 qiell, e ki dhurat për ummetin namazin. Cila është ma me vlerë tash, namazi apo zeqati apo agjerimi? Për atë sebeb, kini ndëgjua me vlyta, në vjarëshat me vlytit, thëtë kështu. Emri Zotit është ca 5 vakte me i falë. Emri Zotit, a? Qënë që gjithë prej kësaj dynjaje, dojnë me dalë. Kënë me dalë për dynjonë, s'ketë kemë shku të Allahu Xhelle Xhelalu. Pas taj thëtë, hem namazin, kush e falë hiq pa janë da, sa se vape kanë gjithë me lachet, aj i kaj që i falë namazë. Namazi u bon farz ndryshe. Si për shembull, një dietar po thot, kryetari i shtetit me quaj postarin e vet. Çoja filanit një dhurat 5000 euro. Mrekulli kur ti marrai ka quaj kryetari i shtetit 5000 euro bakshish. Ai ja kënaqet, o thot, po kryetari i shtetit më ka quaj. Ai kënaqet me një herë e rrit 100-in. Mirë po, kryetari i shtetit me i thonë postierit qoja që të ftes filanit në të pregatitet shoferin mja qua aty ma bjerat personin me kërnë palatin shtetnor e nderoj ati e mrenda sa e nderoj pasta ja jap një dhurat cila o ma mirë, që jo para e dyta ha? E po e dyta
Allahu Gjellëshanuhu më qëtë dytën ja ka quë një burak pejgamberit alehi salatu o selam, merë le të shehe krijesat e mija, se ka merita kjo pejgamber alehi salatu o selam, e ka meritu një gjotë t'il. Ka të reguë shëmbëltyrën më të madhe ndër gjithë pejgambert alehi salatu o selam, edhe ja ka dhënë dhuratën 5 kohë të namazit. E ta është thymë pak në detaje, ma gjonë të namazi. Allahu Gjellëshanu u mas pari i ka thonë pejgamberit ti ki mu falë. Ti ki mu falë mas pari. Qëka i ka thonë? Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhje i lejke minel kitabi wa akimis salah. Ledzoti pejgamber prej Kur'anit që po të shpalli dhe fale namazin. Mas pari ti. Mas pari baba, tani e vladi. Se baba nëse s'falet e vladi s'ka ku me pa. Kanë me pa në shpije vladin t'u falë. Prej ku me marë yrnekun, mostrën, modelin. Pasta ju ka thonë besimtarve, a jetë kuranore tjetër. Kulli i badi e ledhine amenu ju kimu s'ala. Thua ju robë vetëmi, le ta falin namazin, selam për neva në kja. Kulli i badi, thua ju robë vetëmi, Allahu po na qonë të mi, të Allahut në jemi, të mi. Pastaj në kam su me thonë neve, kul inna salati wa nusuki, salati thënë namazit, kul inna salati wa nusuki wa mahjaja wa mamati lillahi rabbil alamin. Thua ju, namazi dhe haji regullat e tia, vë mahjaja dhe jeta ime, komplet jeta jote, dhe vdekja jote, kreta jonë për Allahun Gjelle, të Allahun Gjelle Gjelalu, ti jetë vetëm kriesa Allahun Gjelle Gjelalu. Mandej pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, e ka detalizu, e ka zgjenu, në ka të regua, dhe ka thonë, ere ejtum, leu anë nehren bibabi ahadikum, jegri bibabi ahadikum, fa jak të silu fihi khamsu mërrat, hel jebka binderen hishe, kal, la jebka binderen hishe, kal, e fe kedhalik e salavatu l'khams, jebhullahu bihin el khataja, ju ka thonë shok vetë, nëse një lumë kalon në për dyërt e juja, lumi, ka i kini dyërt lumi ju kalon, dhe lahen i në atë lumë 5 herë në ditë, a jetë pislek në dysi në trupë, thënë jo ja Resulallah, thotë qështu, thotë 5 kotë namazit a i që i falë, Allah i ashlynë gjunahet. Alhamdulillah. Mandej në hadithin tjetër që në fillim të Ramazanit, hoxhallarët ju kanë kallëzuar, As-salawatul khamsi, 5 kote namazit. Wal jumatu ila al jumaa, dhe jumaja deri në jumën tjetër. Wa ramadanu ila ramadan, dhe ramazani deri në ramazanin tjetër. Yamhullahu bihin al khataya, idha jtanab al kaba'ir. I fal Allahu gjunahet me kusht më u larguar prej harameve të mëdha. Ajo ka kushtin pak. Në më thonë nësë me hinë haramat më dha, si kur që janë, Allahit mi borë tokë, shirkë. A Allah i ka shoka? A dhërështi edhe Allahun edhe vorin, si kur që ka disa sektet mrapshta, tyrbët, deknit? Allah i s'ka shoqë në adhurim, asë kënë sa adhurën, vetëm Allahun. Asë ku i cimë shtetën, vetëm Allahut. Prej asë ku i slipim, vetëm prej Allahut. Wal Allahi feljet e vëkkelil mu'minun, wal Allahi feljet e vëkkelil mu të vëkkilun. Allahut le ti mbështeten besimtarët, dhe vetëm Allahut le ti mbështeten ata që jenë të nevojshëm për mbështetje, ata jenë mina. Kjo dini jo në vlazen musliman. Për namazin ka shumë vlera. Namazi ka thonë pejgamberi juj, alehi salatu e salam, bini salavat njër kretët. As salatu mi'rajul mu'min, namazi është miragji, a ka shku pejgamberin miragj? Namazi është miragji jonë. Edhe mandej, namaz fjala është në gjuhën persishte, Iranit. Mandej ka kaluën në gjuhën turke.
turqishte. Manda i ka kalua dhe në gjuhën ton, shqipe, e kemi marrë të gaqme. Zdi edhe bëshnjak të i thejnë namaz, ajo, ato nuk e di. Pa dhe namaz edhe bëshnjak të i thejnë. E, fjala namaz nuk ka në gjuhën ton për me ditë që ka në kuptimi, bile kuptimin, si thuat shqip etimologjik, apo kuptimin gjusor që ka është. E për me ditë kuptimin, është fjala namaz, unë e di arabçe vetëm, namaz nuk e di shqip. Arabçe për ju spjegoj. Arabçe i thejnë namazit e sala. E zani kur knohet, hajjale sala, eni në namaz. Qka të më thonë sala? Sala dhe thot lidhje. Eni në këtë ko që dhe të lidhësh drejt për zdrejt ti me Allahun Gjelle Gjelalu. E kur të lidhësh ti, do është me konë jo gjënip. Ma abdes, i pas të rimbuluëm, i këthim ka kimle, edhe ki me thonë me fjallën hyrë se me qelësin e parë, Allahu Akbar. Kur të thosh Allahu Akbar, Allahu Majman, ti e Allahu Gjelle Gjelalu. Lutë ju Allahu të dhe më subon marak. Namazi qenë ka? Lidhje. Sa herë për duhet më u lidhë me Allahun ti? 24 orë 5 herë. A ka lidhje ma shumë se kaq? Robi për ka që më telefonu edhe një herë, edhe një herë, edhe një herë. Po, kemi si jo. Mas sabahit është salatu shuruk. Namazi i lejë mjezdilit. Pak ma vonë, namazi i paraditjes. Ha, salatu duha. Manda i vishë në gjamin së në vakti hala, për duhet ti më lidhë, të hijet e lëmez gjithë. E, dyre qatë, si du është 4, ka 6, mandaj synetet në filet e kështu më radhë, mandaj salatu të ravih, namazi të ravijave, mandaj kiamu lejl, namazi natës që ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam, për namazin e natës, kur ka ardhë në Medine. Në Medine, kur ka ardhë, Abdullah ibn Selami, radiallahu anhu që kjo sahabe u bon, ka qenë prej jahudive. Ka artë kur ka qenë prej jahudive, ka artë e pejgamberi me ngua pejgamberin, a thush ka dhe të thot sefte në Medine. Si kur ju atë natë, a thot kjo hoqë mazlumi, shka ka me thonë mas pari. Ta shohim sa i ka tamam. Shka dhe të thot mas pari? Kur ka artë pejgamberi në Medine, a dini shka ka thonë? Këtë transmeton Abdullah ibn Selami, ka qenë jahudia tërë kur ka ngu pejgamberin. Pastaj, mas e ka pranu fen islame, ka kaldru shka kam një pejgamberin, kur ka ardhë mas parin Medine. Ka thonë, ja juhennas, o ju njerëz, ja juhennas, atë imut të amë, bon në bujar, jep një buk. Mas pari bujaria, jep një buk. Abdullah ibn Selami, kur pa, ja, juhennas, ato i mu të amë, jep një buk. Që kjo dhonja bukës o vlazën musliman, po mduket muhe, tash sa ku unë punoj hëgjallëk, të më thonë, që të zanat, si të thamë, son zanat, kjo mision është, zanat është qeter sent, po të më thonë me hëgjallëk, në hëgjallëkin që po punoj që sa ku, ku kemi hongër buk, ku kanë hongër musliman buk bashk, ku më vjenë që jenë vlazënu ma shumë. Mandaj pejgamberi që dhonjën e bukës në Medine që ja u ka përmend, në Mekke ka qenë tradit në kohën e gjahiljetit, para se më ardhin islam. Ata që i kanë pas qelësat e qabës, fiset e mdhatë Mekkes, haqëllëkin e gjahiljetit, se qabë ja u bota vafë dhe në gjahiljet, më sarroni, haqëllëk kanë bënë në gjahiljet, po si pas regullave të mrapshta, jënë culak kafë kretë, culak po bëjmë të vafë. Edhe aty 360 putë, në bënë të vafë, e lutë ju latit e hubelit e rabelit e kudiune. E pejgamberi këtë tradit të gjahiljetit ma parshme, Allah ja ka pranua në islam dhënja e bukës. Prandaj keni ndëgjuar për ato familje që japin bukë, të na thënë, familje shumë bukë dhënë si janë ata. Inshallah juve që folëm sonte për haqëllëk, për ty Ibrahim me gjatë qetrin që gje, ju të zajazit, që të regoj juve njën rrethit tonë kër ka shku në haqëllëk, në kotë Serbijës parë, para luftës dytë botënore. Ju ka dhënë bukë 30.000 vedve. 30.000 vedve. Ka qenë zemgjin, ka pas shumë dele, shumë kafë, shumë lopë, edhe ka qenë bujarë gjymertë,
edhe ka dhënë bukë deri në 30,000 vetë para haxhit e mas haxhit. Mashallah. Ajo nuk ka kusht për haxhillëk, son farz. Mirë pa që ka qenë bujar. E pejgamberi kur ka ardhën Medine, ju ka thonë, ja ju hënës, ju mas par jep një bukë, ban një bujar. Allah ja ushtoft edhe ju dhe bereqetin, edhe ju, këtu i një gurbetgjar, fitoni dinarin, haram mëse hargjonin, halal shpenzoni, e kur të shkonin vendet e ju ja atje, mlidhni me akrabë, me miqe, me dashamire, me jarona, njofish e se njofish, bohuni bukdhans, boheni shkaktar, sebepçar, për davet, për afërsit, umetit Muhammed sallallahu aleyhi sallam, në sofrat vlaznore, insha Allahu ta'ala. E dyta, ja Johannas, e ato i muttaam, e dyta, wasilul arham, dhe lidhnu me farefisnin e juj. E treta, që tu e kemi fjallën, vësallu e nesu një jam dhe falni namaz natën kur kretë jenë në gjumë. A di që ka do të thotë ti të falish namaz natën kur tjetë kretë ti mu që më marë abdes e më falë namaz. Një natë ka pas pej në mundëse i zonin e në falë të rëshonë në lartë zdi. Po banë edhe ndonon, qëtë, anë, uva. Do të më pengoje, qëtu, po, qëtu, ma nga, nështë. Allahumma salli ala sejidina vë nëbina Muhammedin vë ala ali Muhammed. Një natë pejgamberi sallallahu aleyhu sallam e kishte radhen, rendin, me fjetë të Hazreti Aisha. Pejgamberi ka pas 9 gra, në një transmitim thuhet 11, në një tjetër transmitim 13. Unë besoj që 13 ka pas. Por umetin Muhammed, për neve është e lejuar me pas deri në 4, me një qa. Kreta me një qa, 4. Manin men, se dikush për shqiptare, 7. Jo bre, 4, Kurani, po thëtë, suret unë nisa, manin men, të lexoni ju 3, si do mas. Suret unë nisa, ajeti 3. Nisa, ajeti 3. Ja, ja, s'ka vetëm halali që shonë, vetëm halali që ka bo emër. Kryesore, ta dim, pejgamberi jonë alai salatu e selam, ka pas specifika, por to ekstra gjonat kanë qenë. Ama dhe namazin natën aje ka pas farz mu falë. Në namazin natës se kemi farz. Tha mund shëqyrë që se kemi farz, me zërë pi falin 5 vaktin. E ka pas rendin atë natë me fjetë të Hazreti Aisha. Ka hinë dyshek të Aisha, është mbulua me jërganin e Aishës. Ashtë mbulua me jërganin e Aishës, të gruja vetë. Masi ka hinë në jërgan, oj Aisha, oj gru, ka thënë, urdhënoja Resul Allah, a ka mundësi me më bo halal sonë të mës me fjetë me ty? Pse ja Resul Allah, kam një dëshirë me e plëtsu. Kam një dëshirë me e plëtsu. Tha ja Resul Allah, unë ty të dua shumë, edhe dëshiren tënde ta dua shumë, urdhno, del prej në rjerganit. Merë abdes me një kofë, shka ka pas atëherë shfar mjetë, merë abdes që ty në dhomë të Aishës, në dhomën e Aishës, edhe filan me falë namaz natës, namaz po falët. Ka falë tërë natën, janë fryjë komët, janë ojë komët, ja Resul Allah, thët, pse po e mundojsh vetën këtë shumë? Allahu ti ka falë ty gabimet. Pejgamberi, ta natën namaz. Thojnë sahabët, thojnë. Kër u falëshim me pejgamberi natën namaz, e kënoj ke surët ul Bekara. Tre gjyza gati është. Prita një sahabë, thot, e kënoj më spëja njësë Allahu e këpër rëqu. E vazhdoj Ale Imran. Mërënd, Nisa, El-Enam, 7 surët e para me një reqat. Fari badet, ja Rabbi. Lidhje me Allahun Gjelle Gjelalu. Aisha tha ja Resul Allah, sa për e mundoj zhveten? Tha, oj Aisha, gruz vet, me erdi Gjibrili pak para. Gjibrili ka zbrit në dhomën e Aishës. Erdi Gjibrili, ja Resul Allah, tash, pak para,
edhe ma zbritja jetin kuranor prej Ali Imranit, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil lejli wa nëhari la ajatin li ulil albab. Më të vërtet në krijimin e qiejve dhe të tokës dhe në ndryshimin e natës dhe të ditës janë argumente që kallëzojnë Allahu që janë krijues për ata që janë të meqëm, që kuptojnë. Oj, Aisha tha, mirjaj, ku kuprat që e lexojnë këtë ajet edhe skujtohet në krijimin e qiejit dhe tokës. Edhe vazhdojnë namazin, deri në sabah. Kur vjen muezini i xhamis në sabah me trazuar Resulullahin për sabah, sabahin ai është qut akoma, është nal pejgamberi duke qit lot prej syve të vet, e kanë ra lotët për mjekren e vet, edhe zalli për fundi zall, se s'ka pas tepi kinez, as tepi persian, as tepi Turkijës, as kur far tepi hin dhamën e vet. Zalli është lag aty prej lodhëve të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, çka ke boja Resulullah, i tregon, thotë, sonte kështu më është shpallur. Mirë ata njerëz të cilët e lexojnë këtë ajet e skujtohen. Namazi Resulullahit, te nata ke fjala, apo të fjalën namazi i natës te Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shohim pak nëse namazi lihet, masi që kemi kalue, pak namazi nëse lihet. Allahu Gjellëshanuhu e ka lavdru shumë një pejgamber, pejgamberin kurban, e dini cili ashtë ju? Ismaili alayhi salatu wassalam, djali Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Allahu Gjellëshanuhu e ka lavdrua, Ismailin alayhi salatu wassalam prej mbi 7 qiell. Edhe i ka zbrit Kur'an Hazreti Muhammedit alayhi salatu wassalam, i ka zbrit Kur'an, e ka lavdrua Ismailin. E çka po na duhet neve, çka e ka lavdrua Ismailin? Ja, çka kemi na lazëm, e ka lavdrua Ismailin, s'ka lavdrua? Ajo po na jep me kuptue neve na çka me bë me gratë tona. Ngonë pejgamberi Allahut çka ka bë me gruan e vet Ismaili alayhi salatu wassalam. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Përshka pas ka lavdru. Sepse e urdhnoi ke gruën e vet me fal namaz, e me dhon zekat, e te Allahu të kënaqen prej ty, edhe ata prej Allahut xhalla xhelal. E urdhnoi ke gruën e vet. Wallahi unë s'du më ju ngushtuaj juve, po foli me juve sikur të kisha qenë me javë të tëra që tu. Masi edhe Hoxha Fexhrinë kini imam, edhe unë e këm pas një vjetë, jem konë dikur hoqë për këto, tash kjo hoqë për mu, për një herë jem konë hoqë për këta. Ka pas tonë Hoxha Feni për edhe të vjetëve mu. E përfoli para juve si me pas këqenë shumë ko. Wallahi, a guxojsht i gruës mi thonë fale namazin gruë, kalëzoni drejtë. Kur i cilë? Ha? Cilë të bëjë gruja? O vlazen musliman, o gjematin dëruam, vallahi, në Allah po ju betohëm, ha? Në Allah po betohëm, vallahi po bajbe, nuk mjafton prej gjematit që pëngoni, po nëngoni, Allahi gjellë gjelalu ju shpërbleft, vallahi, lumët ju që pëngoni, vetëm ngu me bol, mo mës në ngoni neve, po filoni veproni. Dhe bol, me ngu që tu jo kene, që të mi ka puqë. Bol kini ngu, vallahi, që shit hoxë kini ngu. Do mire, do keqe jo kanë përzi, bono aki kretë veselet, kala bolek jo kene bo. Mirë, po filoni veproni. Urnoni gratë juja me falë namazë. Urnoni gratë e juja me umbulua. Me njëherë zbohon, filoni për mbulesen, punoni me mbulesen, blene me të rije që të varë, në një që së për mbulot. Ka njëherë grëvishë e më kam qeftë mbulu, po më duke është hanë, ku, mashallah. Kur për mbulohësh, me të vërtet, femna kër mbulohët, kjeshohët. Me të vërtet, ajo realitet është. Ku shka e të më duke ti, hanë, po më duke është melek pi qëllit ke zbritë.
punoni, që kjo në pun, se për me ngua, ja, kini ngua, e kemi të pru, vallahi. Ngo, me të ngu me s'pobat, për çka duhet, me vepru, filoni në vepër. Pra ndaj, thët një djetar, pre djetareve të mdhej të këti dinit islam, thët, ne du t'ju tregojmë muslimanve madhurin e dinit, dini islam, sa i madh, madhuria e dinit. Mandej, do t'a kemi parasysh, a jeni krenar që jeni musliman, a penini vetin si të poshtër? A je krenar, a je i knaqun që je musliman? Krenar jemi që jemi musliman. A e dini që para 25 vjetë, unë kam uftuar prej Jugoslavia, atër Jugoslavia, konë, se ta është asë një copë si metë Jugoslavia, copa u bëvë qërë ata që kanë metë i Arabi, se kanë metë edhe do që farë, Allah i kahër i bëvë të në shpjet e veta, që kanë... që shkan bo zulum i metit Allah i boft ata i shkat roft po bëjmë dua boni amin heqim ma të vozna me trenet atërshem kam takua une shqiptar musliman në tren të uthtua për Slovenin, Gjermani, shkëshat e vlau po tutët me i thonë ati kër të pytë ke kako se zovë është ta, ja se zovëm Stefan se morëm i thonë ja se zovëm Abdullah Muhammed e ka një vetin të poshtër që jam musliman. E kjo djetarë po thot, madhuria dinit islam, që ka kanë mrenda në dinin islam, nuk ka asë një supermarket në Zvicër, asë Migrosi sojnë pasun qashtu, asë Aldi i Gjermanias, asë CA-ja, apo së qëfar keni këtu zdi tjera. Vallahi lazim që ka kanë mrenda në islam, me që fletuar pak dosje në babës edhe të nënës e të vladit që ka ka. U, mashallah, shkat kini që e vkanë to? Madhuria dinit islam. Mandaj krenar jemi që jemi musliman. Dy. E mas e njoft e fejnë që është i madhe kjo fej islame. Edhe je krenar, po thët kjo djetar, tash mo qka, tash po thët, për vilju punës, për vilju për punë, ja veç pëndëgjajme, valla ju kena mbyt, ne atë ndëgjuj neve. E di. Vallahi lazim ju kemi shfurdhu, ju kemi bezdi se di që Allahu Gjelle Gjelalu ju shpërbleft për ndëgjim. Gjenem lit, ata në gjenem që kanë me hi. Njo prej sebepeve që ka me hi në gjenem, aj që s'kara sejgjde, Allahu Gjelle Gjelalu hu. Ndëgjone ajetin Kur'anor. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون أتاك سكان بو سجدة كتو الله سكان بو سجدة se kanë la ftyrën, se kanë la kriht, se kanë dhënë mes kokës, se kanë la kamp, kanë nejtë gjunupa, se kanë marë abdeskur, se kanë marë gusëll, se kanë ranë seqë dhe Allahu Gjelle Gjelalu, do t'ju thotë ditën e kiametit, eja një tash në namaz, eja falen një namaz. A i qka ka me bo namaz? Fela jesë të të jo unë, kanë spjegu të fësirët e kësaj fjallë që s'mundin pse, Allahu korrizin e ty në do t'jo boje, blokum, të pale visë unë nëzët së pëllakohën blokohën unë nëzët një ndeshje në me pasme një rendi Allah i në rujt kush o prek në nëzët shka bëhet fela jesë të të junë pas taj rezultati i kësaj që Allah i kam jo bloku unë nëzët se këtu s'ka marë abdes këtu s'ka bose e qëtë po thët khashi atën e bësaru hun të rhaku hun dhille sytë ka një praptu ka mi kaplu po shtërsia o këtë kanu ju daun e ilë sëgjut në dënjoj ka thirë këni thirë namaz ke thirë shokun tonë namaz eja, vlavin, babën, akraban pa marë parasysh nësë ju kemi akraba këtu në vlazen musliman ju kemi ma shumë sa akraba se mund është me pas akraba vla po mund është me konë kafir e vlat kafir si kur që ka qenë djali Nuhit a.s. ose baba Ibrahimit a.s. azeri kafir. Po, vlazillaku në islam është ma i madhë. Ma i madhë është. Në tash jemi vlazën muslimani këtu. O këtë kenu ju daune i lesu gjud, vëhum salimun, në dënjojën kënë shnosht, mirë, uj, kretat, mirët, bënë i seqde? Skanë bënë seqde. Allahu Gjelle Gjelalu. E gjenem lit, vinë me lachet e gjenemit.
dhe pyetin: "Ma salakakum fi saqar?" Qalu: "Lam nakum min al-musallin." E pyetin: "Pse keni hyrë këtu në xhenem?" Gjevabi i parë, përgjegje e parë: "Lam nakum min al-musallin," namazin se falshim. "Wa lam nakun nut'imu al-miskin," zeqat e sadak për fukaran sipshim. E tjetër sen, dy. E treta, dhe ditën e gjykimit, që kemi mund gjallë, së do ishim menije. Kush ka, kush unë gjallë, be? A s'ki plot shqiptarë që dhe në, kush unë gjallë, be, ho, që ti përna të ushë kena mund gjallë? A thënë që shtu plot? Kush o këthuj prapë? Vallahi shëqyrë që s'këthejen prapë, se ne u kishmu shpijat me pleqë, gjyshe e stërgjyshe. Da s'u bjo bojmë halën djemëve, ku mi shtine për sopa, ku të kishmu shplaka e pleqë dë njoja, o zoti manë. Allahu s'ka bo emër ashtu. Allahu ka bo emër në këtë dë njo 4 stacione, mi kalu edhe më s'mu këthuje prapë për stanica. Njenë sorë janë këto. Në barkë të njënës në dë njo në vërë, në ahiret, edhe biti. Në barkë të njënës në dë njo në vërë, e treta edhe në ahiret, e 4 të ajo finalja. Kemë rinë fund. E prapë? Ja, prapë s'ka pi gjenetit as pi gjenemi. E pi gjenetit, mi thonë, a vëdalish në dë njo prapë. Vetëm shehiti ka qef me dalë prapë, që tërkush jo. Pse shehiti po ki qef? Kur shep për hatër të shehit lekit, dëshmorit, sa ka fituar në gjenet, thot 100 herë kisha me lyp me dalë në dynjo, e mu myt, si shehit, vetëm a i ka qef, tjerët kërë kërë s'ka qef, se kush po ka qef me këto të lashët dynjo, s'pash Allah. Një kokë dhimbje, një përçamje me gruan, një përçarje me evladin, një përçarje me prinde, një përçarje me motër e me vla, një mësmarveshje me gjemat, një mësmarveshje me imam, pa ta banë boz jetën. Wallahi po dëshprohësh, ha? Në dynjo, ajtë me shakan dynjo, pash Allahi. Pyte ne i ma plak, kon kemi ma plak tu, po ju kërkoj falje juve pleqve që i një zbardhue. Ju kush u zbardhue në dynjo, e inshallah i zeni 90 vjet, 80 përpjet. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush i zen 80 vjet përpjet në dynjo, është zbardhua, rrugë të Zotit është, ai është jesiri i Zotit në fytyrë tokës. Inshallah kret bëhem jesir të Zotit në fytyrë tokës. Jo si moti jesir të Gjermanit, që kanë thonë një kohë. Jesir të Allahut xhalla xhelalu në fytyrë tokës. Ç'kjo namazi? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faman aqamahu aqamaddin." Wa man tarakahu taraka ad-din. Namazi është shtylla e dinit. Kush e marr namazin e ka marr dinin. Kush e lën namazin e ka lënë dinin. Kjo një. E dyta pak du më ju tregu kështu. Ne hoxhallarët jemi shumë me kategori të çuditshme. Neve na thënë do ko kanë si selefie, do si hanefie, do si, ha? Kini një ju që si farë muhabetesh, po s'po du me ju qelun si muhabete. Kush e ka ma tamam, bre, hoxha Afenim, po më pyytin që këtu odetut që kesha në knina, hoxha kush e ka ma tamam, tret, mena ka lëzu drejt, po jo të ndërë së të taravis, mas taravis kur rishim, pak ma bizbize. Ma shlir, ma pak. Unë si ma pak, si ma kalabalek, si ma pak, unë drejt du me ka lëzu. Vallahi që ata që ju dokon hoxhalar ma ekstremista, që ata ma mire kanë. Që ata ma mire kanë. Së po thonë për vetë, më s'ke që këta unë. Qysh ma mirë për hoxha kanë që ta? Kërë është pyetja të namazi. Ngon e këni të ashabët e pejgamberit, të Ebu Bekri, të Imeri, të Osmani, të Alia, të Ebu Dherri, të Ebu Musabi, të Bilal Habeshia, të Suhejbë Rumi, të ashabët, të 150.000 sahabët kohës pejgamberit, aj që e kalon namazin, aj ka qenë kafir. A on që shtu fejri? Si më sta, thuju ka shimeje sa. Ska mu bezerit mu tërpnu. A është ekstremizëm kjo, shumë bëjë kështë rëngua ke pizat, mësë po plasë dika? Jo. Na pak e zbutim, na. A hirë zgudzojmë me zbut. Po plasën, në të plasën. Qysh bëhosh në të plasën? Wallahi, qashtu është. Ata që se kanë falë namazin, në atë zemonin e tyne, e kanë pas, kafir. E na, në ta shqe them gjina qare, ojafeni, mos qa që forë, se kjo është shqiptarët. Jo, së ka pak, në hiq. Edhe dishka tjetër, mezhebi hanefi, na jemi të mezhebi të hanefi, ju e dini, ja? Edhe unë jem hanefi, mësë herroni.
Natë mezhebit hanefi, e marim një burë dhe një grua. Burri po falet, gruja s'po falet. Gruja që s'po falet, lirisht burri duhet me elshua. Shka të bëvejt. Mos gaboni kështu se bani nam. A ju thash pak para, bolkin i ndëgjua. Filoni në? Vepër. Edhe anas jeltas. Jo, runë që të cilju lutëm. Edhe anas jeltas. Një grua 5 vaktin e ka. 5 vaktin po falet. Burris pi falet. Me pas ligjin ton, dhe dinit islam, shkon gruja në gjykat edhe i thët burris po më falet, me mdapi burrit, e ndohen në vend, meni herë. Të dhe ti se më burri, shtaj gruësë. Bjerë gruja shkelëm, pse? Se në namaz. A kuptuat sa o namazin me vlerë. Prandej, për ju thëmë o vlazen, jeni, bon vaki jemi në natën e fundit të Ramazanit. Në natën e fundit. Se mund tjetë nesër Bajram, për du ma thonë të dilën ose të honën. Këtu të honën na kemi Bajram, po mund tjetë dhe dilën, mësë që ditni, nuk shkon veç si pas kalendarit aty, që një mot që është grua. Mund tjetë mas pesër Bajram, mësë që ditni shumë. Na të honën e falim, të mirën vesh, ama mund tjetë dilën, qabje bon vaki e falën dilën, me qabe edhe haqëllek i bëhat. Po ne rësë për ne intereson e punë. Falet edhe të hanën, edhe të martën bën me falë, edhe të mërkurën bën me falë Bajramin. Tri ditët cilën ditë do një falim, sa problema jo. Po ne intereson diçka tjetër. Pse po thamë që të fjalë nesër, sonë dhe mas nesër? Jemi në fund të Ramazanit, po jam byllim mua gjerimit nesër, mas nesër, po jam byllim. Pëndonë në Allahën Gjellë Gjellalu, thonë një jara, për ne falë gabimet që kemi ba. Thoni estagfirullah. Ja Allah, ne falë ketë gabimet që kemi bërë një arabi. Kemi folë tepër, kemi bërë hajgare shumë. Agjerimin e kemi agjerua, po siminal pi gohojës, pi synit në haram, pi veshit në haram, pi dorës në haram. Siminal, a kemi agjerua. Ata që s'kan agjerua dhe kanë yzër, s'kan agjerua dhe kanë yzër, arsye, në ta pagujnë në sadak, më njëherin në ta pagujnë. 30 dit, sa është tu sadakatul fitrin? 15 franga. 30 dit bëjnë 450 franga. 450 franga le ta paguim. Fukaras, në të ashtin vitër, në gjemi, edhe unë jam këtu kam mu këthy, kush do atje qoj, jam besnik in shalla për atë pun. Illa, le më stjetë pa e kryo obligimi. Edhe ju këni kalzu, hëgja që sadakatul fitri duhet mu kryo pare se martë Bajrami, më s'haroni. Unë e qysh par djekëm për esit në familje, jipne. Mos të mrije Bajramin, që në të bëhat sadakatul fitr, mos të jetë sadak e lëmosh atjesht. Që kjo dini juj. Prandej, mas jemi në mbylljet t'i bujit, betonu në Allahun, mu betu të Allahu Gjellë Gjellaluhu, me bëni e pëngë vaktin ma kur mas me lehan. Për ju thamë, në fund kësaj fjales që thash sënë të për e kësaj t'i namazit, mës pa që ditë kur gjohë me thonë, për që tonë për ju thamë, Pejgamberi juj, alejhi salatu wassalam, ju ka vdek në fund edhe i ka mbyll fund syt me gajlen e namazit. Allahu Gjellëshanu më namaz në qoftë deri në vërë, në bëft nasip namazi me konë vepër e jona në vërë, edhe në më namaz kemi medal para Allahu Gjellëshanu në akiret, edhe ata që falin namazin e bje sejtë dhe vetëm Allahu Gjellëshanu kanë mi pas ftyrat e bardha ditën e kiametit, prej shenjave të abdesit, kanë mudit kreta ta që kanë marë abdes në dynja, këta e në abdes lit. Ka më në thirë ditën e kiametit, hymja në gjenet, dera e namazit, dera e zeqatit, dera e sadakës, dera e Ramazanit, dyrët e gjenetit. Dyrët e gjenetit, edhe dera e gjenetit namazit, hajde namaz lit ka dera jeme me hi, dera e namazit, hini ka dera. Kish pyte Bubekri një rast, ja Resul Allah, ti pëthua që dira namazit të ka ja ata me hi, e zeqatit e merend kreta. Ja Resul Allah, a ka vaki, a bon vaki, ditën e kiametit kret dyrt me thirë dhe njonin, si cila të une, të une, të une, të une. Pejgamberi tha po. Pejgamberi tha po. Dhe një musliman e thirin kret dyrt. Kushon ja Resul Allah, atëherë pejgamberi pyti,
Kush ka dhonë sadak sot? Ebu Bekri tha unë, ja Resulullah. Kush ka bon ziaret së mundin sot? Tha unë, ja Resulullah. Kush ka përcjell namaz gjenazës sot? Tha unë, ja Resulullah. Tjetër? Kush ka falë na file namaz sot? Unë, ja Resulullah. Kreti kish bon? Tha Ebu Bekri, kush është si kur ti qështu? Kanë me se jërë kretë dyrë të kemë, në ditën e kiametit. Allahu Gjellëshanu, edhe njëherë për thamë, ne falë gabimet, ja Rabbel Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E dyta, të namazi i të ravis, këto pauza që bëhen, qka gjdo 4 rekate dhe ka ilahi ose salavate, ashtë kjo në regull, ose ashtë bidat kjo. Jo, jo, kjo në regull, me pushuë pak, me marrë një frimë, jo, bjerën qovë, bile, pak, unë jem pak i lirë prej gojës, pak hoxha e fenismi pasone dhe pak makadales më në falë. Ma gatë për në shkonë, ma gatë njësim ma herët. Se, të raviha, fjala të ravi, është pushim, qëtësim, zbanë mu falë me dhumë, me përdhumë, bë me bumë, këmë qëndru, në të rëthë të rëqatë, dak, se ka kemë i nadë. E kemi në pyetje lidhje sa jemi disponim në Allahun Gjellëshanu, Allahu Ekber. Na zakonisht të për indëgjoj të gjithë vlasnin të i ledzua Elhamin me një frim. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Rahman, Malik, Allahin, Amin. Edhe Amin së në pëthat pizorit. Shkaj e të ugut bre shkaki, pash Allah. Në pëti këtë renje shkaki. Pejgamberi kështu s'ka lejua me kënua Kur'an, por sikur jacin, sikur të ravin. Elhamdulillahi, Rabbil Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Unë kështu ja u faljat. Zdashta me ju përzi hoqës që më sta prishi hoqën me gjemat. Në për në natë, të ardhe me na prish gjemat. Këto pushimet me salavate, me donilaj, ja, pushan, sa dhe këtë është marrish një frimë, sa punë bidatja ti. Bidat është qëtër kuptim ka bidat. Bidatin është nakide, Allah inshallah në pështon prej bidatëve, dalaletja në bidatët. Kurse namazin me falë, sa ma kadales. Në pak, po arsvetomi, po i poplion, po punone, po plion, në ryshe zvin, në ane, këne. Allah i qështë jetë razi, veç Allah i qështë është i knaqër. Me lezua një vjefsh para mësusit. Edhe, unë e di një vjesht alkoholit shumë të mirë, për ja u ledzaj, kini qepë dështë. Pjaneci e gamin, pjaneci, afër bregut të një lumi ku kalon të uj shumë, pin të këndon të një njeri pjaneci në gosti, ah, raki, hapi krah dhe ra për mbi, ra në lumë derin fyt e në qepë traki së mbyt. Mja ledzu këtë vjashën mësusit, ta mësusit aqet nishë, edhe ke mësu edhe nishë aqet. Ose, olu, së pëta du me mua. Mësusi, së të do vjashën, brrrr, beknua, po jo. Një vjashë edhe së të do. Që shpëdali ishti për Allah, o gjëllë shanë edhe pëtush. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Rahman, Malik, Yawmid Din, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Sirata al-Mustaqim, Alam Gelbo, Lulullah, Alin, Amin, Amin. Shkaj të bëti. Shkaj të bëti, ibadeta e të bajgare. E dikuj i konvenon, më falë një matë vjetër që i një pleqë i konvenon, mirë, hajde për 5 matë na i qitë. Se mëso kjo norma Zvicrës, veç me mushë. Mushë e kamionin në Remzi, se shema e qënë. Jo, nuk oke kështu, kjo ibadet. Ibadet do thotë, sa ma i dashëm të Allahu. Ju vetrive, po ju thamë, që jeni pa martu. Inshallah martoni, kushini pa martu. E kushini të martu, inshallah, dhe dyta të mërni. Ska gajle që pëmgin, jo, pejgamberi ka martu, inshallah, se eftë e dhonë dhërjem e mërë dytën. Jes, prish punë, kur gjonë? Kur ta dashurojsh një femën që përdo me e marë t'i grua, një nusë përdo me e marë. A ki qef më najtë me këqyrë si të është të bukë shumë. Me orë të tëra, vëllah, ja? Këqyrë. Kemi me këqyrë hyrit në gjennet, 70 vjetë, veç me këqyrë më knaqë në bukurinë e saj. 70 vjetë, një ymër në dynjasë. E gruan që ke pas në dënjo, Allah i ka me e shëndruë më të bukur se hiri në gjenet. Kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thonë, gruan e dënjoas, tani Remzi, ki me këshur 140 vjetë. Jeta dënjoas. Allah i përdojnë këtë të hajrë.
na shka kemi ndorë? Na po plakme për dhomi, për shkatrëm, shka kemi ndorë? Ndorë të Allahu të lëshanu, qdo gjë ashtë. Pra ndej, ti një insan dynion sa ka që shumë për ki qefë me nejtë me tonë, shumë. Po me Allahin, sa du është me nejtë në raportë? Wallahi braton, hajtë ma shpetë hoxha për një 15 minuta, hiqë si kom unë menë të ti. Si kom, kryje me, kryj punë, brrrr, dhe këtë të ravije dhe përshkojmë, hajtë Allah i le. Jo, për kështu, sa dini islamës, ta këtër Allah i ladhi, nuk quhet i badeta, ja. Nuk quhet i badet, kër të falen i namazin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka parë një sahabe ka ardhë të pofalet, bëm me bum me bjerën qohë dhe e falet, selamu alaikum, Pejgamberi tha, çka bane? Fale, ja Resulallah. A di çka i tha? Irgje, fa salli, fa inne kelem të salli. Ktheu dhe falu, tha se si fal. Ajo petë, vrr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 r
salli, fa inne ke lem tu salli. Ktheu falu se si fal. Ajo pet prap se ka u brrrr. Ktheu atere pa që nuk on regull puna, tha kno elhamin kadales. Bjerë rëqu, thuj kështu kadales, refsho trupin, qëtësoju, kur të qohë është kam sëmi Allahu limen hamide. Ke pa dikur sëmi Allahu, Allah në. Shkejtë u bo kështu. Për të këputët kryo, dëngdëng, këtu këtu prapë. Shkejtë u bo kështu. Qëtësoju, deri të mërë trupin vine plot. Mande e bjerë sejzde, mande e pri sejzdes ullët, qëtësoju. Ka një herë të dëni hoqë, të dëni hoqë qeter, ha? Nësë ti marri për gojë. Ashtë një dua në mes dy sejzdeve. Në hadith të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ska vakët me thonë asë qëtëron, pse? Shpet, të kërak. Ajo dua thët, Allahu me hdini, wa afini, wa rzukni, o Allah, më të zohë, e më qërës, e më jep shne, e më falë gjunahët. Dua në mes dy sejzdeve, ska vakët, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kjo nuk është regull, isha Allah e bëjmë dua, lutjet ma mirë, ja Rabbel Alemi, namazet. Në një xhami, unë dëgjua nga një imam ku ishte në kundërshtim me mjekrën. E zguxon ajo ashtu me ndodh, në kundërshtim me mjekrën, zguxon me ndodh. Kjo është prej sunetit pejgamberit ton edhe sunetit kret pejgamberve. Kret pejgamberve kanë qenë me mjekrë. Nëse hoxha ka qenë në kundërshtim, zban hoxha me qenë qashtu. Unë e ma shumë s'pa thamë kur gjemë për hoxhën. Se ka njëherë, nëse së është vetë me mjekër, mundet me sulmua, pas ka drejtë, pa drejtë, mundet me thonë prej drejtësis, modestis, Allah i tamam e kiti me mjekër, ama unë e s'jam me mjekër, Allah i shala ma bushmenën edhe unë me thonë me mjekër, që është u dishka. A me mjekën zgudzon kush me lujtë edhe me sulmua. Gjithashtu nuk qenë ka e lejuar unaza e arit, e unaza e arit, jo Allah, unaza e arit, rëmzis, ja kam hekun që ti i aronit dhe ndrit tem, ja kam hek edhe unë nëzërën edhe zinëgjirin këmë dhe një pja gruës bash, edhe të dyja të kam po të të këtë më vërra ta thash edhe alhamdulillah kry puna pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka par një sahabe rëmzin e kam jaran pra ne po i marri shemull të ma shpesh pi zajazit është pejgamberi ja ka marrë nëzërën e altonit një shokit qështu ja kam zjerë pigishtit të rët ja kam zjerë pigishtit edhe i ka thonë kush e vesh në dynja së në vesh në ahiret, se gjenet litë kanë mu vesh me argent, me ari edhe me mëndafsh. Mëndafsh, original mëndafsh, jo falc. Me sfila. Me sfila original. E ato në dynjot pale ju me janë mu ba, për mashkujt, për femnat po. Altani lejohet për femna dhe mëndafsh, për mu ba ma lepëtic. Ma bukuroshe. E pejgamberi u nëzën një ka gjujt, ja ka gjujtë edhe ka shku për i gamberi, i ka thonë këna kështë e veshë, dënjohë se veshë të ajetë. Kër ka shkua, a i shoki i tha, mërë u nëzën, mërë u nëzën. Tha, la vëllahi, jo asësi vëllahi, një gjanë që për i gamberi e ka gjujtë më dore e me se kapë. Argjendi lejohet, argjendi lejohet, sërma lejohet. Pra ndaj, e ki marok një nëzë, ma jetë sërmës. E zëngjirin në qafë. Ja be zinjirin qafë mashkulli, a barën zinjire bilizika, pashallu. Mashkullin e hjeshojnë burnia, se hjeshojnë zinjirin qafë e vonthat në veshe,
bëllizyka të krihve, e ju gërbergjit këtu i keni bot do grësh pare, djen vat jenë Kosovën, Maqedoni, ata e vlatë të ju i zinë gjirat në qafe, kështu me kështu me gjep telefonat e kërë, baba hinë këtu në kredi, aja tje shit qalam atje. Alhamdulillah. Në qëfar moshe është në mësë miri me shku në haqë? E normal. Sa ma i ri, sa ma i fort. Edhe si ti bëjsh parët për haqëllet? Në më thënë 3.000 franga nga prej këtu për shkollin haqëllet. Edhe 1.000 franga nga me ulone vlatë dhe me këqyrë dherit këthejnë. Si të bëhen 3.000 franga nga farës bëhen më njerë. Edhe me kryo obligimin këta, mëse vanoni as pak hiq. Nëse ka mundësi të dim për me vlytë, kur duhet të këndohet dhe për cilin duhet të këndohet. Me vlyt, shqip i thejnë datë lindje. Me vlyt, ditë lindje. Kuj përdo me i bati ditë lindje? Në i djalit që ka le, në i vajzës? Apo pejgamberit që ka le? Pejgamberit të një ka vdek. Ka le e mu ka vdek. Kuj për i bësh ti me vlyt? Si ti bësh me vlyt një datë lindje? Fmi i standë që të kalli ose vajzë standë, i thëjnë akita, jo me vlytë. Me prej kurban për mashku i 2 e për femën 1, mi thirë miqa akreba, këjshie, e tash kuj të lejë dhe kuj, me të në thirë edhe neve dhe e një avë jam këtu pari. E me vlytë, nuk ka para pa, me mi kënua, mirë po në me gjlisën të bimë anë i kënina, po i thëmë me vlytë, na të bimë, mbramje islame, mbramje vlaznore anë i kënina, e shumë më stjau kritikoj kështu aneknina, nuk kemi trashigua prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të në thot pejgamberi mas vdekjes marin gjall një jetën time duke me vlyte, me mkremtua. Këto e në bidate, më të vërtet edhe pse na i trashiguam prej hëgjallarve të më parë, prej populatës me bo me vlyte, por datë lindjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është parim islamik, nuk kom prej parimeve islame. Dikush thot jo brehor se po bëhën davetje me gjlisjani dhe u bani me gjlise panal bani në davet, mirë po edhe i lexoni vjersha se me vlyti ka vjersha kushtuar datë lindjes pejgamberit, vdekjes pejgamberit, namazit, miraxhit, dhe më thonë në vargje historike, teologike, islame, për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ato lexoni kur doni ani knena, ama t'ja bëj pejgamberit që ka vdekni me vlyt, nuk kam prej parimeve islame. Pejgamberi që ka le, mi abonet një me vlyt, nuk kam prej parimeve islame. Dikush për ndëgjoj, që ashtu, peknon të në fund një elhama, një asina, e këto pja boj hedije, dhurat, shpirtit Resulullahit, sallallahu alaihi wasallam. Bërja shpirtit tantë, mare, se ti e i shkrejt, që farë ti pja bëjke shpirtit Resulullahit, sallallahu alaihi wasallam. Kasa ka... Janë bërë publike këto shumë lojte. Kasa janë bërë publike këto shumë lojte falura. Ska loj shumë të falura. Një lojt falure ritualet. Këtu pak ka shumë dikush duhur t'i qonë qëtu më nante, dikush më poshtë. Këto jenë transmitime prej sahabeve. Që kanë po pejgamberi nuk ka transmitu më nante, dikush më poshtë. Ha? Deri që tu qohën duhur, të deri që tu ka mu që duhur. Këto them në menirend janë gjesim si gratë. Kërkoj falje kështu, po kërkoj shprejhje, pak a shumë e ndyta e shprejhje është. Na kemi përbërç me kry nevoje dhe ujnë e vogël mu ullë. A më shqiptarët si të thua është ullu për ujtë e vogël, si grata. Edhe menirend i të në gjithë një bishtë. Morë në synet të Resulullahit, regula islamë janë qështu. Pse? Mu ullë duhet për nevoj të vogël edhe mu anua pak ka una shmajt që kesa e shurës, shtrydhët, e largohet kretu, djerdhja, urina prej trupit, edhe është ma e shëndechme, prostata lirohet, nuk dvjen koha e në fund tani me qëndruaj mu përruan, e këne regula medicinare e në dhe plus ato, jo vetëm fetare, i kanë zbuluat djetarët për këto gjera në kënena, mës marrë deri qëto konflikte në kote kote, si ta bojsh të sen? A, kjo që shtu. Jo, e regula e në këto. Prandaj mundësisht me ndjek regulat e dinit islam. A, mundet me në falë dishka, mundet me në falë dishka, disa, pra ku ke falja të namazit, te falja të namazit.
E kanë bërë një kritik të medhebi Maliki, imam Maliki. Pse ata nuk i lidhin duart? Si lidhin hiç duart? Na, këtu të na kanë mësu mi lidhë këtu, dikush në rkërdhins e dikush mbi kërdhins, ka hadithe që në rkërdhins, po hadith jo ma i dopt, mbi kërdhins hadith jo ma i fort, ma nalt mi qu, e dikush si lidhen hiç, e? E këto jenë transmitime, rivajete, transmitime, e ata malikit, ata si lidhin hiç, po pseve ka ju ardhë juve, mas mi lidhë hiç, edhe ma shumë se zgatin, po djetarët islam, po thejnë, imam maliki, i medhrepit maliki, a i djetar i mat i malikive, a i ka hek zamet prej kundrështarve të zemonit vet, e kanë rejë dhe ja kanë thyë krahin. E kanë rejë dhe ja kanë thyë krahin, dhe i ka me të ka thyët, mo sënë për e vemë u liv, edhe për lash liv, së s'po qohët, sënë për ngra, edhe i ka me të ashtu, edhe që tash na do të më smili i dhduart, apo marri shvesh qysh. Faktikisht se ulemat kanë hek, e buhani fja ka vdek në burg, Ahmed ibn Hanbelin gjithashtu në burg ka vdek, imam Malikin e kanë shkëkërdhu ndajat, kanë vujt musliman në ndërkohë, edhe në qëfar zemani, para 1300 vjetë, para 1200 vjetëve, kjo rrugë e dinit islam për predikim nuk ka qenë rrugë asfalt me 3-4 traka si në Zvicër autoban këtu, rrugë me thera, pun, angazhim, mirë po jo arritë qëlimi, e na jemi tash në kohën e sefave, shka të bëjmë ule që është përqami, a që është të mu falë, a që është të mu falë. Sulmojmë mjekrat, të jasë kje qëtër, dërsi në asihatja, me në sulmojmë njerëzve mjekrat, asë kje qëtër, me shka mu marra, ose sulmojmë pëse dikush i ka shkurtu pantullët pak më naltë. Po një ma mirë, nuk përlyhën, nuk banë më loqkur. Edhe është në rivajetë. Jo zhak mi ngrej pantullët, mi shkel kundrat për mas. Këtu që i kini asfalt, po, e një të natje kretë lotë që shbonsh, këtu t'i ngrejnë shpantullë të flisë, kretë për mas, një shkelë, për nuk në regula jo pra, ka qenë për e 25 vjetë e 30 e një farë mode, i theshin shizë, moda shizë, 32 cm, po vjetë, 32 cm gjonë pantullë poshtë, Konal 30 so, ati poshtë 32. Charlestone, dhe farë farë moda, dhe u dashke me njekë që të modat, ne pantullë poshtë gjonë. Kretë këto njarje për njarje duke i imituar për ndimorët na. Pra ne kemi ardhë dhe rite domës marveshje edhe pse janë sekundare. Sekundare janë ato. A i qiti duar qëtua, cila o ma vërtet. E ka marë që transmitim qëtua dhe u kryen të qeta që aty. Mu më thë dikush pëse ma por, për së më piqej ma por, se dhe barkë më thërë qëtu, po më pushojnë qëtu. Së më piqej ma por, se qëkur, dhe vë duhet ma gjata mi po dur të poshtë një gjatë. E po mi, dhe gjera sekundare, mëslimanë s'kanë që ka me bo, qëtu anë i knina. Pra ndaj, këshu një vlatë, namaz dhe të falin, rakimës të pinë, duhanë të pinë, në të bojnë 5 vaktin namaz, mësë në gjitë një këtë këtë të qëtë gjera të cilat, kanë argumenta, dhe më thonë më argumenta, e në pëtonë që ashtu Allah i kabulja bëndë, insha Allah u tala, ose tek bire duar që për i qëjnë edhe ato, kanë argumentin, dhe argumentet e shnosha e në to, dhe më thonë nuk jem të dopta, insha Allah Allah u gjellëshanu, u kajri në e pëkredhe, ja rabel alemi. E në rrasë se me ndonë keqë dhe nuk vepron, ashtë në rrotë me katë, jo, nëse me ndonë keqë e nuk banë, prej rahmetit Allahut nuk i e gjuna. Kush me ndonë keqë e banë mitë keqë, ka një gjuna. Kush me ndonë mire, se banë ka se vapë. Kush me ndonë keqë, e nuk banë keqë, gjuna s'ka, ka një se vapë që s'ka bo keqë. Kjo prej rahmetit Allahut Gjellë Gjellalu. Nese ju vjen në gjami, nese vim në gjami, dhe ende nuk ka thire zani, a duhet para se me ullë t'i falim dyre katë për gjaminë. Për Allah falen ata dyre qatë, jo për gjamin, po e kanë emnin për shëndetje gjamin, së të hjetil me zgjit. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur t'hinin gjamin, mos u ulni pa i falë dyre qatë, edhe duhet me mësu këto kretë praktikë me bëkarë, gjamin i falit dyre qatë, mës t'a i ullë. Me praktikua, jo vetëm të hjetil me zgjit me një gjamin që kur se kanë qatë i ku du, jo, qatë gjamin ti ku falësh, sa herë t'vinsh falit dyre qatë, mës t'a i ullë. Me praktikua, e këtë praktikë ne kemi hupë. Si po vinë, po ulem, e kemi hu. Na duhet me e përtrinja, tonë, është në hadith, tonë, është në parimin islamik. Uh,
A bën të na tregoni për 6 ditët në basë Ramazanit, kur duhet, ose a bën e shtun edhe e djel të agjerohet. Vazhdo. Ytja dhe na i tregoni argumentet. Edhe më argument, Filipin. Ja, bashkë mirë që Filip argumentin. Ja, veç e më thonë, këpër e pjallë goja, amë argumentin. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, që argumenti pra është kjo, men sa më arabisht këmë jale dhua, men sa më ramadane, u atba sitten min shëwal, ka ennehu sa më dehra kullahu. A këtë qëtë hoqa? Kusha agjeron Ramazanin, edhe i vazhdojnë edhe 6 ditë prej shëvalit, e ka se vapin si me agjerua tër kohën, tër vitin. 30 ditë, 300 ditë. Se vapin në islam është 11, apo? El Hasenet u Bjashri e Mthaliha, 11. Ni se vap, ni pun të mirë, 10 se vapin, që ashtu është feja islame. Ni gjuna, ni gjuna. Ni pun të keqe, ni gjuna. Ni se vap, 10 se vapin. Që ashtu në principi i dinit islam. Parimi, regula islame. 30 ditë që agjenojmë, ka 10 sevape, si ka 10 ditë me agjeru, bëjmë 300 ditë. 6 ditët, ka 10, 60 ditë, 360 ditë, kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ato filloni mas bajramit, kush i agjeron, mas bajramit filloni, ditët e bajramit, leten ditë më hangër me pi më knaqë. Pse më hangër me pi më knaqë? Pse po gëzohemi, se bajram fjala është gëzim shqip. Gëzim me përkthye, fjales bajrami thajnë arab që ajitë. Aid dhe më thonë gzim, mu gzua. E pse mu gzua në bajram na, që do të ham, do të pim kafe, gjerat mira? Jo, gjerat e mira e kemi hamër dhe niftarë dhe në sifyr. Po, gëzohemi në bajram pse kemi krye një obligim, një farz. Por qështu jemi gzua? Pse po gëzohë është mas në të hanë në bajram? Vallaj, normal jem gzua se këm agjeru mujnë, e këm krye obligimin. As je gzua që ke krye obligimin e? Vallaj po. Inshallah Allah i kabul në i bat. Edhe neve në i boni halal, u takofshim rukët Allah të gjellë gjelalu, u takofshim vetëm aty ku Allah është razi. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allah razilës.